Unë do kisha preferuar, me thonë drejtën, që pjesë të këtij emisionit ne të merreshim pak me thelbin e problemit, para se të dishim ke sheshi që ne bëjmë, sepse janë disa çështje që i interesojnë publikut. Për çfarë ke fjalën? Përveç asaj që ju thash për personin hetim arrestës së jo, që kam kohë që e them, po s'po e përsëris më. Fjala vjen. A konsiderohet favor korruptiv ta lësh tjetrin, qoftë dhe dhëndrin tat 12 vjet për të marrë pronën e vet? Si si më fal? Ta lësh dhëndrin 12 vjet pa marrë pronën. A konsiderohet favor politik, favor korruptiv? Për pronat, nëse aty ka një Jo, ndërtim po nuk të ajpi e njëri, jo, do të prishur a ndërtim që ka marrë është pronat. Tokën. Gjon, ka plot vënde pronar që kanë ngel pa gjë, se mbi tokën e tyre është ndërtuar një ndërtes. Në regull, pra, për dhe më kjo e mori për shkojt... Pra duhet prishur ndërtesa, për kjo është fajë tyre. Fatos, edhe herë, nuk ka marrë të ndërtesa, po flasë për tokën. Por tokën, toka është që ja ka një banë bisit. Unë them që është më e rëndësishme se sa detaj. Favori që ti të kesh mik kryeministrin do të thotë që për 5 minuta marrën punë. Ja 5 ditë. Do 5 javë, 12 vjet, të merr. Dhe të shkosh në gjykatë. Po nuk i takon të fare burr. Sa të takon? Se ishte klubi Partizani si po nuk e pretendon as paku. As paku nuk e thotë që thotë. As paku nuk thotë që nuk ka marrë pronë vetë. Do, se janë çështje të rëndësishme. Nuk ka problem pronës të gjithë. Nuk e merr dot. Është ka diskutim fare për atë. Nuk e kanë marrë moti. As paku nuk thotë që është kthyer në kundërshtim me ligjin. Të lutem. Atë ka thënë Mozer Hamu. E dyta, prit më prit, se po them, ky është miku i kryeministit, më dhëndri kryeministit më burr. Është rëndësishme kjo. Shumë rëndësishme. Dhëndri kryeministrit ka ne 12 vjet për të marrë pronën e pesë familjeve ku vet del ku diun i 1.64. Ore ka njerëz se kanë marrë akoma. Po më po dakord. Se si por është ndërtuar, dakor. Komiteti qendror. Okej, ju thoni që është në rregull, është favor domethënë. Pra të presësh 12 vjet është favor. Edhe është korrupsion. Në rregull, vazhdojmë, shkojmë te pyetja nr. 2. Pse kështu duan marr gjërat? Me që është korrupsion, sa lek i dha ky ja marr Bur Maltezi Sali Berishës? Se korrupsion pa lek nuk ka fatos. Si ka? Jo, s'ka. Është korrupsioni është burri gocës së saj, s'ka nevojë të marrë nga goca. Ata she goca nuk është plaç, nuk është lek. Po mos, po tash. Po i trajtove çu probleme, ko po shoh probleme ajo. Po flasim ligjërisht, lutem, interesojnë miletit të rrugë. Për sa të bëj gjyq, po ti në do tilla do të thotë. Jo, do të vetëm ti thua çani, meqense e ngri te media. Kam pasur çani, meqense e ngri te ku është ju do vetëm. Po jo, por dakord, do vetëm të thotë. Çfarë kishin disa pyetje, ose të lutem, se është gjuna. Mirë, dakord. Çfarë dakord, thuje Erla, të keq. Jo, nuk e them. Vazhdoj e ti pas taj e. Kishte disa pyetje, vëlla. Ku janë lerë? Mirë, dhe kur doja të të thuja atë që ngritë ti për i lirë. Po që du më shtë drejtësim popullore, ti kënë parasyshme, kaj, s'pa them gjëhon. A konsiderohet favor që i bën pronarve, ti a heqi shtoken me ligjin e legalizimit, po të kesh mikë kryeministrin, e dini debati për ligjin e legalizimit e drama me Sali Berishën janë zënë keq, sepse e drama thoshtë të mos i japim lejen e legalizimit pa bo urbanizimit. Jo, tha Sali Berisha, punë më dhe sa do dëmtohen legalizim pas të urbanizim. Po, do dëmtohen ca pronar, përfshi, pra ja pas ka fut dhëndrit vetë, me ligjin e legalizimit. Dhe nga ligjin e legalizimit, to pronarë, dhe dini sa kanë humë, një 10.000 metra katorë po e herë. 13. Dakord? Ja, favori nëmër 3, që i ka bo qeveria. Mirë, se nuk ja bëjmë do të gjyqin në këtë rast të këtu. Si ja bëjmë do të... Pa tjetër që do ja bëjmë. Po nuk ja bëjmë do të kemi të arë. Pa tjetër që do ja bëjmë. Mirë, dakord. Pa tjetër që do ja bëjmë, tani, se ka dalë publika, ja. Për desa do një publik, publika, ajo është tani për ka publika. Nuk e ka prish njeri komiteti gjendror që ti api tokën. Jo, vazhdoj me tej. Kalabaloku të gjitha kohë. Po të kesh mik kryeministrin. Problemi është ky. Po të kesh mik kryeministrin për privatizimin e atyre ndërtesave që thua ti tani. 3 vjet zgjat privatizimi. Nuk se ja 3 vjet. Mëse 3 minuta. Po të kesh mik kryeministrin, po të kesh mik kryeministrin. Ai privatizimi kishte dy çmime. 50.000 euro dhe 1 milion euro. U zgjodh 1 milion euro shi për t'i blerë ato godina që si duheshin askujt. Kjo nuk tregon mjeci me kryeministrin. Pa ma të duhet u vanë me ato të lutëm, kjo nuk tregon mjeci me kryeministrin. Vazhdoj me tej. Vazhdoj me tej. Ka të të kesh kryeministrin. Të kesh mi kryeministrin, do të thotë që ato godina që i kishën zaptuar, që klubi Ministria Mëjtë të zdinë të gjëfare se kush i kishtë të hy të klubi Partizani, ishe një 20 e sa familje atje. Dakord? Do t'i kishtë nëzirë policia e kryeministrit, jo vetëm që i sinëzorin, po këta pronarët i morën dhe u dhënë dhe shpi. Pra jo ka fut për hertë pest. Kryeministri këtyre pronarëve përfshi dhe dhëndrit vetë. Tani, unë këto pse i bëj këtë gjëra? Sepse i ke thënë tjetrit i korruptuar. Korrupsioni ka emër,
ka sjellje, ka prova, ka dhe fakte. Këto janë faktet. Mirë, mirë, do të nxjerrë procesi ato. Jo, ajo që duhet të thoja procesi deri sot. Meqense ti ngritesh procesi deri sot. Meqense ti thënë që ka zëra që Zoti Ilir Meta nuk ndodhet. Jo, ka zëra, kemi dëgjuar lart e pushtë për ta. Po është pyetur dhe Sali Berisha për këtë fakt dhe ka thënë, të them të vërtetën, nuk mund të them se ku është, se ai udhton. Nuk kam folur me atë që nga e shtuna, kam komunikuar. Okej, kaq. Nuk kam folur. Që nga e shtuna nuk ka komunikuar.